Në tetor të vitit të kaluar, zëvendës kryeministri Artan Grubi tha se projekti koridorit 8 Shkup-Qafthan dhe projekti koridorit Shkup-Prishtin janë vënuar për shkak se janë bërë obstruksione dhe sabotime, duke i lënë projektet në përsirtar qëllimisht. Si pas ti, dy projekte ishin projektuar për të mos u bërë asnjëherë. Dy projekte janë projektuar për mos u bërë asnjëherë. Projekti koridorit 8 Shkup-Qafthan dhe projekti koridorit Shkup-Prishtin. Jam bërë me obstruksione dhe me sabotazha të qëllimshme, të mbajtura në përsirtare. Tani kur gjithçka është gati që konsorciumi Bechtelen ka të nisë punimet për koridorin 8, sërish po bëhet një mobilizim për të bllokuar lehtësimet në kuvent përmes ndryshimeve ligjore. Propozimi deputetëve nga shumica parlamentare për ndryshimin e 9 ligjeve me procedurë të shkurtuar ka shkaktuar reagime nga shoqata arkeologjike maqedonase dhe platforma organizatave qytetare. Со ваквата предложена измена и дополнување на овој член од Законот за заштита на културно наследство се овозможува исклучување и дерогирање на компетентните стручни надлежни институции за заштита, а во нивна замена, како досега нечуен и невиден преседан, овие надлежности се доверуваат на надзорен инженер, кој ја нема потребната стручност ниту знаење да идентификува и заштитува археолошки наоди. Професори универзитар Мерсел Билјали është и мендимит се като реагиме јан та панајвојшме дhe јо сериозе. Шкато че нук и трајтој сериозе, аз ќендримете партиве политик, аз тиве ќе протестој, јо расич са шпренје фантазија, фантазија, kur zbulohet diçka që unë nuk pres diçka skandal, kur që në histori spektakulare, këtu që zbulohet që do t'i trazon shumë emocionet, po eventuali që se diçka zbulohet ka liq, i cili ose bën pra dislokimin, ose bën kthesat ndryshme që në procedura ligjore janë lejushme, shu që krejt kjo mduke si jo serioze komplet. Kundër ndryshimeve janë edhe partitë si VMRO-DPMNE, Lidhja Demokratike dhe Majta Apasjevit. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi tha se qëndrimet e së Majtës i din i gjithë opinioni, respektivisht se kjo parti punon kundër interesave të shtetit. Çdo diskutim në parlament rreth ligjeve që do e lejonin ose do e lehtësonin ndërtimin e koridorit 8 janë të natyrshme. Mendoj se është për të pritë që do ketë diskutim. Këto ndryshime ligjore nuk janë jashtë normave ligjore dhe nuk janë kundër vlerave të sundimit të ligjit. Kurse paralajmërimet të një prej partive politike për bllokim eventual dihet, sepse ne kemi thënë edhe më herët se ajo parti politike në fakt nuk punon për të mirën e këtij shteti, ka agjendë tjetër, cila është agjenda, mendoj se e din i gjithë opinioni. Grupi deputetëve të VMRO-DPMNE-s gjatë seancës parlamentare kërkuan nga deputetët e shumicës që të reflektojnë dhe të tërheqin këtë propozim ligje, sepse siç tha janë të dëmshme për shtetin. Deputetët e VMRO-DPMNE-s braktisën seancën dhe shtuan se do të kthehen kur në seancë të marrin pjesë edhe ministrat e kulturës, transportit, financave dhe bujqësisë. Tërheqjen e propozim ligjeve kërkoi edhe deputetja e RDM-s Maja Moraçanin, e cila shprehet se më së miri do të ishte për to të debatohet më gjerë në procedurë të rregullt.